jeton përshëndetje. Atëherë kjo është pyetja që tashmë vlonën e gjitha mediat, jo vetëm kosovare, por edhe më tej, nëse do të ketë arrestime të tjera. Përshëndetje Bruna, po në këto momente unë ndodhem pranë së listë organizatës e veteranëve të luftës e UÇK-s, ku para 20 minutave njësia speciale e policisë e Uleksit ka rhyrë për të bastisur zyrat e kësaj organizate. Në këtë ndërtesë ndodhen përveç zyrave të organizatës e veteranëve, ashtu edhe ajo e familjeve të dëshmorëve. Para pak qastësh, sekretari organizativ i kësaj JOVL-së të UÇK-s, zoti Klinaku, ka dhënë një deklaratë për media, të cilën me siguri që gjatë këtij edicioni do të mund ta keni. Megjithatë, ai ka thënë se njësia speciale e policisë e Uleksit ka hyrë pa paralajmërim, duke mos prezantuar sipas tij asnjë dokument i cili do të vërteton të arsyen e kësaj bastisje. Njëkohësisht, zoti Klinaku ka thënë se ata kanë qenë duke qëndruar normalisht në zyrat e organizatës. Si pas ti, brenda janë nga 15 deri në 20 pjestar të njësisë speciale të policisë e Uleksit, të cilët i kanë zirë jashtë gjithë personat të cilët ndodheshin brenda kësaj ndërtese, duke kryur bastisje të holseshme. Si pas zotit Klinaku, njësia speciale e policisë e Uleksit nuk ka prezentuar asnjë dokument i cili do të vërtetonte se kanë marrë leje ose me urdhër të kujt kanë hyrë. Megjithatë, rrotull godinës janë edhe njësia speciale e policisë e Kosovës, të cilët janë duke mbikëqyrur të gjithë perimetrin e sigurisë. Pra, aktualisht nuk dihet se me urdhër të kujt, por megjithatë supozohet se bazuar në ditët e mëparshme kur në këtë seli liheshin dokumentet, dokumente të ndryshme që supozohet se janë të zyrave të specializuara të prokurorisë speciale, atëherë me siguri se urdhëri është dhënë nga kjo zyrë. Dhe siç ndodh rëndom në Kosovë, urdhërat e kësaj zyre, pra të speciales, i zbaton më shumë policia e Uleksit, misioni i Bashkimit Evropian për shtundimin e ligjit që ndodhet në Kosovë nga viti 2008. Mirë jeton, falenderoj për informacionet që përcollet drejt për drejt në studion e lajmeve.